Përshënditit të dashur nxënës. Unë jam mësuesja Sherife dhe sot në Lëndën Gjuhë Shqipe do të bëjmë përsëritjet të njësisë mësimore Familia ime e rëndë. Juve ju duhet libri i gjuhës shqipe 4, faqe 69. Tani ta shohim se për cilin personazh bëhet fjalë në këtë tekst. Jeni gati fëmijë? Ja pra, shohim. A, fëmi, ju kujtohet, cili është ky personazh? Cili kemi thënë së është ky personazh nga ora e kaluar? Pra, ky është Charlie Chaplin. Ju lumë, fëmi. Charlie Chaplin, i cili lindi në vitin 1889, vdish në vitin 1977, ka qenë aktor filmash komik. Filmat e ti të bukur na bëjnë të qeshim edhe sot. Kjo pjesë është shkëputur nga libri i tij Jeta ime, ku flitet për përpjekjet, vuajtjet dhe sukseset në jetën e tij. Baba i tij kishte shumë dhunti. Ai ishte vokalist dhe aktor. Nëna e tij ishte aktore dhe këngëtare. Babai i vdiq kur Charlie ishte 10 vjeç, për shkak të problemeve me alkoolin. Nëna i ushtri në një spital psikiatrik. Femiria e tij ishte tragjike. U rrit mes varfërisë dhe lagjeve të rënuara. Në tekstin që ne kemi lexuar, Familja ime e rëndë treguan ngjarje të vërteta nga jeta e Charlie Chaplin. Ngjarjet janë rënditur sipas radhës që kanë ndodhur. Teksti Familja ime e rëndë është një tregem. Cilet janë personazhet e këtij teksti? Ju kujtohet, fëmijë? Pra, personazhet e këtij teksti janë Charlie Chaplin dhe nëna e tij. Shumë bukur. Në këtë tekst treguhet diçka, përshkruhet diçka apo jepen të dhëna për diçka. Si tha më herët, pra në këtë tekst pra treguhet diçka. Ky tekst tregon për jetën e Charlie Chaplin. Pra, një përgjigje e plotë. Çfarë është ky tekst? Një pjesë teatrale, tregim apo një përshkrim? Veç faktit që më herët thamë se ky tekst është një ashtu pra një tregim, jep të kuptojmë që ky tekst pra është një tregem. Veçuritë që e karakterizonin Charlie Chaplin ishin, çfarë mendoni, shikoni edhe pak pamjen, cilat mund të ishin disa karakteristika që e veçonin Charlie Chaplin. Besoj që ju jeni shumë të rinë në moshë, por ndoshta edhe keni dëgjuar për atë që ju kanë folur më herët prindrit e juaj, që Charlie Chaplinin e karakterizonin si mustaqet e zeza, kapelja, bastuni dhe të ecurit si rosak. Me këpucet e mdha janë disa karakteristika të Charlie Chaplin që nuk i haron askush. Ja pra edhe ecja e ti. Miru pafshin fëmijë të dashur. Kjo është tëra për ju fëmijë të dashur. Miru pafshim në njësit e tjera mësimore.